Gjithë besoj të shikuar se kjo besoj që dhe njëtën e përtejshme është kështu. Mirë, ti pra. Unë shumë e duel Elizabetin, po për 5 ditë, për 5 ditë unë ja them, realu, unë qatë ndodhi, ndodhi, as të më intereso fare. A më do fort, as më do fort, unë e them lafin. Ska dashni këtu. Nuk ka dashni këtu, këtu jena kundërshtar gjithë. Për 5 ditë që ka bo kjo, ka bo thjesht, ka ullë, dhe më thonë, halën e vetë, para punës. E dyta punës është të lujtë lojen shumë, shumë, shumë mirë, okej. Okay. Edhe plus është... Qan bën, nuk ka, nuk është një stati. Së është problem me ty, do merren pastaj unë. Do ta tregoj edhe unë lojën tënde. Mos më mërziti. Tash se diu ke ke hallin ke bardhi ti se të kuptojon ty. Apo lukor. Si si, e ke hallin ke bardhi the. Me strategji në më çka se pas strategjia ja smunet më ardh, se na ka po gjithë. Faleminderit. Po jo, me tash me gjithë me një strategji vin këto. Do më shalom të tregoj unë jetën time familjar për strategji vetë një langaraçe femër do këtë. Ona ka marrë me strategji ti. Kush më tregu jetën e vet, ajo video të gjej ty gjithë jetën. Ashtë alo herët, ashtë alo herët, na kena për ta tregu. Shumë bukur. Te po se vetë ta përfundoj. Juve ruani vetë duj për nga skandalet. Unë, a më përgjigjesh? Jo, tani ty të kam gjuh sa ke dashti, tani ti do të ngjosh. Për të kryer punën e marrën. Për sa i përmend gjatë një sekondë, Rinesa do të thot pas meje, të lutem, Rinesa. Mendoj. Rinesa dy fjalë shpejt se du ta mbaroj me këtë. Se mendoj. Okej. Vazhdo Rinesa. Ha Rinesa. Okej, pika e parë unë kjo këtë mendim që tha për 5 ditë asë, unë mendoj që kjo priti më kundërvu krejt. Pika e dytë, unë du me pyt këto që pse qa ke voti 5 ditë. 5 ditë pasi po thu që nuk kem mu të avoj që vesh një minut, vesh një minut. Se ju e ruan një të vëndë me ju që unë nuk ju morë me të regu historin teme. Që ta si ju më të regu për të mendje historin teme. Që do krejt 5 ditë, ju të ja keni qërë me shkërë historin të ju. Ore ti zoi ti çfarë ke bën? Ti ke ardhur për Bardhi do ti ardhur për lojën. Ti po çfarë ke? Për lojën ka ardhur nëse më pëlqen Bardhi. Se pëlqen Bardhi është punë për mua dhe kam ndjenjën e lirë këto. Okej. Okay? A kujt i plasi? Kujt i plasi? Mendimi jot. Mendimi jam se kjo po të bësh. Po mendimi jam se vjen kudo të na veten kjo. Për 50 çka ka bëu po. Qa ke bojt? Qa ke bojt? Ja ta tregojot se ju të gjithë folët edhe ka isë më lejot dhe me folë dhe e kësuj të gjithë konotacion negativ. Edhe shumë falim deri që të gjithë për fjallet e ju e të du të imbazë. Unë du të temë të për 5 dit, unë për 5 dit kam tregu gjëra që ju si këndi tregu me ka që kohë. Që do thot, përka ata marë i qenë dërpret o zotri, ti pëse dërpret. Po ti atë të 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 Po ti shoqe, ti si se donë ta thoj që se ta kjo, ti shkolla për dorë pat mirin. Se ti kur ke ardhur po ke thonë që unë jam gjë kanë që kjo ta tregu historinë. Ose kjo nuk sa kish tregu ti për 5 ditë se kishe çel historinë tonë heq. E kisha prit fundin. Po, pse gjithë kjo fundi do bëj. Ah, do presi fundin. Po ti apo po që kur tregu historinë për 5 ditë ti e tregoj unë historinë. Ty ta ka përmend kjo dhe ke reagu si ke orë. Sa asti se kishe tregu për 5 ditë, edhe ti e kishe prit momentin. Vazhdo me mua. Patanes, lehet fort. Me mua. Ju shumë faleminderit që tregu atë mendimin tuaj sinqer sepse gjatë gjithë kohës i bie që edhe ju jeni shtyrë. Jo, na fake nuk kemi. Ashtu e vi. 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 Ashtu e